эту ветвь мы кам, и это что сети. Не рук тот жат комар, не рук тяну как ты. Не хап ты ловер кам, а ты дови. Дови то всем, дичка, дичка, че ты сети. Sans se cilar, te kuskavet mi. Një qytet pa, për jo me sytë mi. Një fjallë që ty të thamë, për jo nga zëri. Një fshehu më nuk jam, daj për vitën mi. Vëpse ti e largë, një motiv me vetën këm tani. Vëpse i lodhur jam, s'duan që t'ja ti. Një malë që brënda kam, do t'a vëm tani. Sepse kjo rrugë e gjatë, e ka dhe një kufi. Sa për dëgjuam një nga hitet më të rëndësishme të grupit Burn, të cilët do duhet vinë tani nga Studio 3, ku kishim realizuar për ta një set të pranushëm për të kënduar live, me qënë se studio, jonë është një studio praktikisht bisedash, dhe ata nuk do të kishin pasur kushtet e plota për dhënë atë energjit i arzakonshme që vetëm muzika rock e jep zakonisht, dhe sidomos ata që vazhdojnë të djegin energjit të fort artistike. Energjit të forë artistike. Mirë, për para se, duke përfituar nga rasti, për hapat që bëjnë tani të shëqëruar nga kolegët e mi për të ardhur në studion tonë dy këtu, në transmitimin e AS, u do të them se ngjarja që ka ndodhur në jetën artistike të grupit Burn nuk ishte e vogël. Praktikisht, këngëtari kryesor i grupit vendos të largohet, duke praktikisht do të kishte qenë ngjashme me dramën e madhe që do kishte ndodhur me grupin U2, nëse do kishte dalldisur Bono, fjala vjen. Mirë po, grupi ka mbijetuar, për këtë do të flasim sot, sepse kanë marrë një vokalist të ri, shumë të talentuar, ndërkohë pyetjet që ekzistojnë sot për tej titujve hajvanesk të gazetave të parëndësishme, Roz,
apo atyre që praktikisht vetëm informacion nuk japin, është si është marrëdhënia midis grupit dhe Renisit, njëkohësisht si e ka gjetur veten Dino në këtë grup të ri, si janë ndjemt që kanë dhënë më shumë për të kaluar në The Burn, si shkon aktualisht jeta artistike. Më thonë që mbritën grupi Burn. Qona mirë se erdhët. Doan Trokiti është ndetëse nga ajo që t'i gjuan nga studio 2, kështu që t'ja ujabin kënajsin pjestarve të publiku tonë. Miratere, Stivi, për para se, ose ndërko që ju vinit me vrapër të ardhën studio 2, unë natyrshëm bërë atë pyetje që praktikisht e kanë bërë fansat tuaj, njerëzit që pëlqejnë muzikën rock, ata që e duan grupin Burn. Ju ja keni djegur makinën në Renis Gjokës, jo? Ja, s'ka di dhe marë. Qërë ndodhi, dhe me thënë, sa lëndim ka të përbashkët? Jo, janë ide, dhe me thënë, fillim ishin të përbashta, më vonë ide nuk janë më të përbashta, kjo gjë do dhe ndarja. Kjarë, po në fakt, Ledian, jo e keni mirë kuptuar në të dialosh që nuk e ndjehu më vetën natyrshëm pjesë në një grupi të shironë që... Pa tjetër që po, grupi Burn, që kur ka filluar të egzistojnë tre, ka disa regullat cila duhet i respektojnë gjithë pjesarët e grupit. Kur dikush nga pjesarët e grupit nuk është dakord i hape dera, po deshe tri, po deshe tike, kjo është e gjitha. Në këtë batut të rëndësishme dhe nga pipame gjyhësore të pa kritikushme, unë vëre një loj tregim vëndi me elegancë të ati që dikush, ja, nuk ka gjërat të tjera. Ja, absolutisht, jo, ne Renisin e respektojmë, me urojmë shumë suksese në karirën e ditë, dhe natyrisht, edhe a i dhe ju, nuk jeni takuar asë njerë me njëri tjetër për një birë. Jemi takuar. Rastësish, për jemi takuar, dhe më thënë. Që të delë Renisin për para në Tiranë, po, pa bëshim. Edhe unë jam takuar me një tre prezentator që për cilët unë nuk kam dhe një respekt madhë në Shqipëri, pa kur jemi për balë, të dyja palët jam për njëri tjetër që kemi. Si jeni, vendet. Shumë sukses. Dino, në fakt, Renis Gjoka është një vokalist i shkëllqyër, një zë i jërzakonshëm, a i largohet për motivet më dhajat vogla, është një mik i mirë që ne e kemi me qëra fjala Dorianit, kitaristit, për shëndetin i verën, kur ta takoni. E di veta i, me që se nuk mundi të vinte. Sa e vështirë është për ty që të vish në një grup tani më të konsoliduar, të rëndësishëm, dhe ti thuash këtyre djemve që, okej, mund të bëjmë ashtu si që kemi vendosur nën kushtetutën e brëndshme të grupit, po unë jam nga Ulqini. E di si ka që më beti, kjo ka zgjat vetëm në filim. Kjo e më beti shu, a do mund ta... të mbash live-in, si do dalësh në publikun, si do flasësh dhe me që jenë nga mali i zi, a do dish të flasësh kështë si ne. Gjo, për krasosh bisedat e para Dinës, mënyrën se si fliste, me tani ndryshon shumë. Po. Po, unë kam përshtypjen që për t'i qëndrojnë pak të. Ju diktator të Tiranës, qatë të keqe ka në qovë se kjo fletë në dialektin e vetë të mrekullushëm? Jo, unë dialektin e Ulqinit e dua shumë. Jo, a i fillimisht nuk i kupton të shumë fjallë. Kjo është ideja, sepse dialektin e kanë shumë bugur. Qëkoj, që si kupton të shumë fjallë nga Tirana unë e kuptoj, për që shpesher Tiranas nuk i kuptojnë fjallë të Tiranas, kjo pas është dram tjetër, po të Tiranas, po ne e kemi kaluar këtë. Qëja, Dino, ti tani e ndjenë vetën shumë ira, bre? Po, tani më shbërë, si më thënë, e i vendi në grupin, e kam hapat e pjesën për vete, dhe e kam zënë vendin bukur, dhe ndihem shumë mirë. Qunat më kanë mirë pritur shumë bukur. Qunat kanë nevoj për ty, më djelë, që të kanë mirë pritur. Këta nuk këndojnë, do t'i duhet këndosh, ta të këmbajnë grote dhe mirë dhe në thëmë pare mirë, da bëja së të. Këndër është këmëtar shumë mirë, po është edhe njeri shumë mirë. Edhe jemi konsoliduar shumë bashkë me një tjetër. Shiko, dua që përfitojnë në rastit që ju kam këtu dhe kemi gjithë kohën në dispozicion, më vjen keq që jemi në këmë, por nuk mund të ulëshin dot sepse vendi është menduar për një njerëz siç e kuptoni fare mirë, ja shpjegoj edhe publikut se shqetësohet shpeshherë, bile nxjerr konkluzionet gabuara i bajtin këmb se nuk i donte shumë, se nga që është pop, nuk është shumë rock, ato gjëra. Po unë jam si Celentano, më pëlqen muzika rock. Desha me thënë këtë që Shqipëria ka që dalldisur saç është në bukurinë e saj. E ka bërë vështirë për rockerët
apo ky është një vend që bashkë me protestat kur ja lejojnë dhe bashkë me lavazhin e trurit kur nuk e kupton e pëlqen dhe muzikën rock. Jo, muzika rock është një lloj rrymë muzikore që po të bëhet ashtu siç duhet, qoftë në Shqipëri, qoftë në Afganistan po të bëhet, dëgjohet ashtu dhe flitet si me të njëjtën gjuhë artistike, po? Po, patjetër që po, sepse publiku i Shqipërisë është i njëjtë në gjithë botën. Do veshë muzikor për çdo person, për çdo individ është i njëjtë për të gjithë ata që jetojnë në botë. Jeni në situatën kur e ndjeni që jeni ndoshta grupi më i rëndësishëm i Shqipërisë dhe nuk doni më tani të futeni për konkurime, merreni më shumë me jetën artistike që e zgjidhni me pak kujdes, apo çfarë ndodh me ju? Si u shkon situata këto kohë? Shqipëria e ka të tillë që duhet marrësh pjesë në për evente, domethënë, bota nuk e ka më festivale, vetëm një Sanremo është në gjithë botën, por prapse prap neve kemi ndjehur këtë idenë më shumë videoklipe, më pak këngë dhe çik muzikë më e mirë se sa nxjerrë shumë këngë dhe e ka dhe rock vetë të lloj. Rryma rock e lejon që të mos ketë. Po në fakt, ka në Tiranë një vend ku një njeri që pëlqen muzikën rock shkon, dëgjon, pi një birë ose një whisky dhe patjetër. Dhe është i lumtur, si më thonë, ju vet jeni të hapur ndaj këtyre eksperiencave apo jeni për elitar, ju doni zona kështu ku. Edhe ne pi birë vetë. Ka shash edhe në një atmosferë, kështu një çike zgjedhur, jo? Bakterin vërtetës, propozimi më të fortë është një grupi rocku, do t'i kisha thënë, të jepte një koncert ultra rock në Lazarat. Atje do bëj namë totalisht. Na, kjo është një gjë interesante që kemi pas një live në Gjirokastër, herën e fundit. Dhe unë se di, apo Lazarati ishte shumë afër me Gjirokastrën. Dhe në basi që kryëm live-in me qunat që kishën lokale, me pranarën, dhe më thamë, erën kështu që... Më përqenë sinceritet e jytë, po ky kujdes ku shkon tani, se më prashë një qësqi në kokë. Ka një vizit duke e cërë kështu si në për Tiranë. Me cenzurë janë duke të thonë. Me autocenzurë. Edhe në bënë ftesë dhe më thonë me shku në... Në Lazarat. Po që nuk ishë mundësi të shkonim, sepse nuk ishë mundësi. Po nga kanë thënë që ishë mjaftë interesant atje. Është shumë interesant atje. Interesant. Shumë interesant atje. Po. Më rezulton që shumë interesant atje. Ne kemi qenë atje. A ju keni qenë atje? Po, shpresoj që përpara. Përpara se ti ishte interesante. Apo jo, gjithë kohës interesante ishte pak interesante. Paktën për mua nuk është interesante. Shpresoj që mos na marrë pyetje tash. Në asnjë mënyrë. Në këtë vend vetëm për Lazaratin, jo vetëm që s'të merr njerin pyetje, po bile mund të thonë që bravo të qofse dukesh je njerë i hapur. Si me të nga... Ajde i japim një qik material gazetave rozë. Gazetave praktikisht më budalaqe në Shqipëri. Sa njihni ju djema jetën e njëri tjetërit? Do me thënë ato... Do me thënë... Jessica e njeh këtë afërditën dhe... Albana njeh me këto të dy. Si shkona ja puna? Parë se të vinim këtu në falë, si po? Adi nga tha, do flasim qik për dashura tuaja, po i thashmë, sepse ne nuk kemi dashura, kështu që ne të flasim. Atere, është gjithat qënga e pranushme. Me qëra fjala. Atere, dy kuptova unë sot. Ju do jemi një koncert në Lazarat, dhe gjatë rrugës të gjithë në gjithë qytetet, mund të bëni nga një audicion për të gjetur ato vajzat, për një të vërtetës të privilegjuara, ato vajzat Michelle, që janë të dashuruara me rockera, dhe që bëjnë një jetë shumë të bukur për shkak të profesionit dhe pasionit të dashurve të tyre. Në këtë drejtim në dy të cishit fare interesant, nuk i dhatë publikut asë një gjë. Nuk kemi material, kjo është ideja. Po, mua, aji që thotë, kjo jetë që nga dhe për ata që s'kam dashnore, nuk kemi gjithë si prezidenti Holland, që jesë gjitha pun me motor të nëndër. Cila është ngjarja e ardhshme që mund të, që ju do të bëni përpjekje të shokoj publikun, ose të trondis në një mënyrë? Të trondis, ne... Në gjithmonë për të trondisë publikun nisëm i posa dhe trondisim apo jo, e shtë që është e fati posa. E kjarë. Ne po registrojmë i këngë aktualisht, jemi i diku ke gjysma e saj, për 2 javë ose 3 javë shpresojmë të mbarojmë, do registrojmë klipin, do nëzirim trek për më pak se një muaj. Shpresojmë ta trondisim publikun. Ndërko, keni bërë prova, Dino, për këtë këngën e re? Për këtë këngën e re që mund që flet Lediani? Po, po, jemi në studi, dhe më thënë, jemi duke punuar. Shumë, ti në një këshu si, në një si pjesë shumë të vogër, vetëm një frasë që muzikore, e ke edhur? Po, një demo i thënë. Një demo, dhe si bën ajo, për shumë?
Ta themi po jo. Dua të vinë Dino. Dino. Bila jo është kështu. Pa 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 pa. Është një gjë interesante që nuk e dija mirë tekstin se Lëdiani ishte i cili shkruan tekstin. Jo, këtë këngë nga shkruajtur Dori, i cili ka më fal Doro. Është Dori në shtëpi tani. E zgjidhim ke Tirana Re, më thënë, këtë përballje të fortë. Nuk do të detyroj që të vijesh në siklet për të më kënduar. Në radhë parë unë jam një fan i grupit Burn i hershëm. Më pëlqen muzikaliteti, fakti që në mënyrë të pangatrueshme e pëlqeni muzikën rock dhe e dini çfarë bëni. Pëlqeni se jeni djemt mirë dhe të hapur. Natyrisht ju njohën përmjet Dori me Tohut. E cili sonte nuk ishte këtu. Ju uroj shumë sukses. Duart Rokitja është e madhe për ju. Dhe bashkë me Duart Rokitja ne do të takohemi javën që vjen. Oh.